Në kohë në këto momente do të lidhemi më një herë me zotin Nesho, në kryetarin e Partisë së Lirisë. Zotin Nesho, përshëndetje. Faleminderit që jeni në studio live. Dua një koment tuaj ta fillojmë fillimisht me këtë zhvillim të rëndësishëm që vjen nga Kuvendi i Shqipërisë. Si e keni parë raportimin e zotit Dumani dhe futemi më një herë te çështja Trump? Po, unë e ndoqa atë diskutimin që bëri raportimin në parlament zotit Dumani. Po dua të them vetëm një konstatim që vetë Dumani nuk e di ku qëndron institucioni i tij. Se ka një rregull, në një shtet demokratik mund të flasësh për institucione të pavarura. Kur flasim për Shqipërinë, që është një shtet me prirje putineske, ku shteti është kapur, edhe vetë institucioni i SPAK-ut, i krijuar tashmë e dim gjithë historinë dhe kujt i shërben, duke patur që ka 100 gjëra të shprehura, jo vetëm nga opozita, por dhe opinioni publik, ku përfshihet si çështja e inceneratorëve, si çështjet e shëndetësisë, ku ka vjedhje masive, si afera korruptive e Durrësit, si çështjet e tjera Magonigal, si probleme të padiskutueshme që në asnjëherë nuk po hipen zgjidhje, tregon që edhe ky institucion, pavarësisht përpjekjeve që bën, është një institucion i kapur dhe në funksion të veprimtarisë të pushtetit. Prandaj çfarëdo që të thotë zoti Dumani, unë vjen keq që ai nuk po kupton dot se çfarë roli ka dhe si manipulohet nga të tjerët. Prandaj duhet të themi që problemi edhe me SPAK-un është që mbetet një institucion i cili nuk ka guxim të marrë një rol dhe një përgjegjësi që i ka caktuar kushtetuta dhe populli shqiptar pret. Por është një mekanizëm që do të godasi vetëm atëherë kur interesat e pushtetit ose kur Rama është do të hedhi një kockë edhe të lëshoj një nga përkrasit e ti. Asgjë tjetër nuk ka ndodhur në Shqipëri, është një gjendje skandaloze, një gjendje që SPAK-u përpiqet të mbajë ca balanca, por futet në historinë e lashtë të korrupsionit të opozitës për të goditur liderat e opozitës, ku janë raste skandaloze, si që është rasti i liderit të opozitës që pa akuzë bëhet akoma në arrest. Edhe nga ana tjetër, kemi raste si inceneratori, rasti 5D-së e tjera, që janë fakte të hapura, janë të dhëna dokumenta të cilat SPAK-u vetëm për t'i paraqitur edhe t'i studioj, nuk ka më argumente më shumë, duhet t'i kishte zbatuar. Por kjo ishte perceptimi im, nuk del dot nga ajo suaza që e ka kapur Rama, si gjithë pushtetet e tjera, edhe si tillë brenda kësaj dove. Është një drejtësi e dirigjuar nga Rama. Po, edhe një pyetje në lidhje me SPAK. Po, si shpjegohet, zoti Nesho, që ka mbi 86% të mbështetjes të opinionit publik nga sondazhe që janë kryer nga pothuajse të gjitha institucionet në Shqipëri? Atë nuk e dim për krajën, populli tregon një dëshirë këtu dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe dëshira për të vendosur një drejtësi, sepse në Shqipëri ajo që mungon është jo vetëm drejtësia sociale, por Shqipëria po nga dita në ditë po e shikon se si po coptohet, si po jepet pjesë të tëra të territorit në këmbim të blerjes pozicioneve politike, të mbajtjes së pushtetit e gjitha të tjera, dhe populli dëshpërimisht kërkon një ndryshim. Dhe kjo tregon që populli në pyetjen e përgjigjur kërkon t'i japi një rol. Por duhet ditur që dhe nuk duhet jemi naiv që rolet të tilla të propozuara të një drejtësie të komanduar, të propozuara nga vetë shoqëria e hapur edhe Sorosi, ka ndodhur eksperimente si këtu edhe në Gjorgji, dhe dihet se si kanë përfunduar, kanë qenë në funksion të presidentit dhe kryeministrit për t'i shërbyer një kohëgjatësie të pushtetit të tyre për të realizuar projektet e tjera ndërkombëtare të financimeve në zonat të caktuara, ndoshta jo të stabilizuara e tjera. Prandaj, kjo nuk është një tregus, ashtu si nuk janë dhe tregus tash të quajturat sondazhet të kryeministrit Rama që thoshte 65% e popullit është dakord për Ballkanin e Hapur, kur dihet shumë mirë që çfarë
çfarë projekti ishte, ishte një projekt serbo-rus për të sjellë dominimin serb, por kjo manipuloi nga shifrat. Kështu në regjime të mbyllura, siç është regjimi shqiptar, nuk duhet të befasohemi edhe nga sondazhet që mund nxjerrin edhe liderin që drejton vendin tonë edhe me 100% si në kohën e komunizmit.